Çfarë bojnë? A tu stresu për bukë? A jo ve për bukë, thotë unë për iPhone e për kere kam, se nuk për këto tjera s'e kam. Ai për luks a tu munue. A ja vlen për luks me thonë s'durohet jeta? Andaj të nderuar xhemat, këto fjalë s'po bëhet, s'po mrihet, që u këputa? Çka u këputa, Allah, ti të këput për luks, ti nuk e ki për bukë. Andaj mos e luj rolin e atij që je shumë zor, se s'je n'zor ti. Nuk kanë, shoqëria nuk kanë zor për bukë, o të nderum xhemat. Vallaj, ku, cili a për bukë? Cili a? Cili a është ai një thotë, o vlla, bukë me se jam të ngije. Jo be kqyri, kqyri këto çka na i pastrojnë neve, na i pastrojnë neve mbeturinat. Kqyri, kqyri çka pastrojnë. Veti, veti. Disa prej vendeve, disa prej shteteve janë tu dash me e ndalue tryezën e cila është me marrë sa dush. Pse? O, thot, shumë a tu gjujt. Shumë a tu gjujt. Na nuk jena tu vujt, edhe nuk jena tu anku pi asaj se s'kena me hangër. Jo, po zakonisht s'un pe mrina çka, dëshirat e tua, apo?